Edi. Gjatë takimit në Shkodër, kryeministri Edi Rama, ku mori pjesë në ceremoninë e antarësimeve të reja të Partisë Socialiste, i ka dhënë një kartë antarësie të Partisë Socialiste, edhe aktorit Bruno Shllaku. Por ndërkohë në fund të fjalës së tij, Rama ka ngatëruar me shkrimtarin Primo Shllaku, kjo ndoshta dhe nga emocionet e kryeministrit Rama. Bruno, falenderoj shumë, shumë respekt, edhe është një kompliment shumë i madh për mua, që në këtë val prurjesh në Partinë Socialiste të të kemi një nga të rinjt që në bashkohet. Një vrejt e kam që mundësisht mirë është a heqim këtë zoti, unë nuk jam fare zoti Rama, në Partinë Socialiste jam Edi Rama, Edi. Kështu që herë tjetër më thuj Edi se si dojnë të vi puna, kryetarët shkojnë e vinë, po poetët dhe shkrimtarët janë aty gjithmonë. Presin kryetarët që shkojnë e vinë. Antarësimin e Partinë Socialiste duket të ketë qenë një vendim i vështirë për Bruno Shllakun, që vjen nga një familje përsekutuar nga regjimi komunist, por në një intervistë për një media të shkruar, Shllaku tregon se është dier akoma më shumë i përsekutuar gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike, i sulmuar nga falangë të paaftësh. Vendimin për të bërë pjesë e Partisë Socialiste, Shllaku thotë se e mori vetë, pa uftuar nga askush, ndërsa aktori kërkon kryeministrit që teatrin Migjeni ta heqë nga varësia bashkisë së qytetit dhe ta kthejë në një teatër rajonal.